Komisioni Posaçëm Parlamentar që po analizon veprimet e kryera nga institucionet shtetërore në kuadër të hetimeve për krimet e supozuara të UÇK-s në territorin shqiptar, tashmë ka nisur kërkesat tek Shërbimi Informativ Shtetëror, Prokuroria e Përgjithshme dhe Ministria e Drejtësisë. Ulsi Manja, kryetari i këtij komisioni, tregon për Top Channel se çfarë informacioni specifik është kërkuar. Këtyre institucioneve do t'u kërkohet i gjithë dokumentacioni i bashkëpunimit të ndërsjellët, jo vetëm me task force-n e Ulexit, sepse ky bashkëpunim ka filluar që më përpara edhe në kuadër të ligjit për marrëdhëniet juridiksionale me autoritetet e huaja, por edhe me UNMIK-un, edhe me gjykatën e Hagës, por edhe me task force-n e Ulexit. Do të kërkohet i gjithë dokumentacioni i bashkëpunimit në fushën e ndihmës juridike të ndërsjellët në fushën penale. Por a do të mund të merre dëshmia e Dik Martit, siç edhe ka kërkuar antari i këtij komisioni Muslim Urrizi? Ne kemi parashikuar zhvillimin e seancave dëgjimore në funksion të objektit të punës komisionit posaçëm. Nëse kuadri ligjor na e lejon këtë mundësi, pse jo, në varësi të dokumentacionit që do të vijë, mund të zhvillojmë seancë dëgjimore edhe me Dik Martin, por edhe me personat e tjerë që Zoti Murizi ka kërkuar për të dhënë dëshmin para këti komisioni të posaçëm të kuvëndit. Por gjithmonë, dua ta theksoj këtë, është në varësi të dokumentacionit që do të administroj komisioni, sepse do të duhet të i referojmë i strikt objektit komisionit. Ndërko Top Channel mëson se në këtë komision kam bërritur një informacion që është marë në konsiderat se gjatë 15 viteve të fundit, Serbia përmes disa letër porosive ka kërkuar informacionet ndryshme për veprimtarin e UÇK-s në Shqipëri.